E mërë bandil, pas ke filluar të bredhësh, në? Një inspektim një ditor në pyje dhe zonat e mbrojtur atë Librazhdit tregoi se ligji për moratorimin e prerjes pyjeve ekziston vetëm në letër. Po pse bësh me raket e bërt? Por kushdo që paguan rushfet, te ky pushtet mund të pres pyje dhe të bëjë tregti lirshëm. Shtet duhet të merresh me politikë. Duke lejuar prerjen e pyjeve me gjithë denoncimet thuajse të përditshme. U bë e dyta herë që po më thua këtë fjalë. Edi Rama dhe Tauland Balla po faktohen se janë pjesë e kësaj lakmie shkatërruese antiligjore. Harruam t'i marim leje, zotri stënde. Faktet tregojnë se inspektorët profesionistë të pyjeve u pushuan nga puna. Edhe unë e pasë fajnë për këtë? Dhe u zëvëndësuan me vrasës trafikant droge dhe militant të tjerë. Nuk merën të gjithë me këtë punë, shoku komisar. Dy në një fshat, tre këtu, katra ande i matan. Atëherë? I mjaftojnë qunat problematikë që përdoren për blerje vota sa herë ka zgjedhje. T'kam kapur edhe unë dhe t'kam falur, po ti më ke qeshur dorë. Kupa u mbush. Për të ndaluar prerjen e pyjeve, kërkohet vullnet politik në zbatimin e vërtetë të ligjit. Dijon se çfarë do ti, po shëtpes jemi këtu. E vetmja shpresë për këtë është Partia Demokratike. E po shok, besoj se u morën vesh. Ju faleminderit.